Më shumë se 100 policë ekspertë të antikrimi dhe ato të Reneas u angazhuan për sigurinë e Sokol Sinomatit, që kur doli me leje nga burgu i Fushkrujës deri në Vlorë për të përcjellë banesën e fundit të birin Gëzim Sinomati. 22 vjeçari që mban emrin e xhaxhait të tij të madh, vrarë gjatë razirave të 97-s, u ekzekutua me snajper duke pirë cigare në balkonin e shtëpisë së tij, në katin e tretë të një pallati pranë poliklinikës në Vlorë, mbrëmjen e së dielës. Si shikohet edhe nga pamjet në hyrje dhe në dalje të babicës, aty ku ndodhen varrezat, askush nuk mund të afroi, apo të kishte mundësi për të parë ceremoninë. Policia blindoi thuajse gjithë Vlorën. Sinomati i madh, Sokoli, një orë ndryshe me Nov Këmbuzder, ish pjesëtar i bandës së Gaxhait gjatë razirave të 97-s, i larguar nga Shqipëria në 2017 ndodhi në Burg, pas arrestimit të tij në 2021 në Belgjik për çështje droge. Në fund të vitit 2022 ai u ekstradua në Tiranë për një ngjarje të ndodhur në 2002 në Skel, ku i vrar mbeti Elton Talo dhe u plagos Robert Boraku, si i përfshirë në konflikt me grupin tjetër, çka ka shkaktuar shumë viktima, të vrarë të zhdukur, jo vetëm në Vlorë. Policia ishte në gatishmëri për të shmangur ndonjë atentat të mundshëm ndaj Sinomatit që varrosi të birin. Ky i fundit i ardhur nga Belgjika dy herë brenda muajit, sepse i vdigjyshja kishte vendosur të priste edhe tatin, që thuhet se do të dilte nga burgu për pak ditë, por kundërshtarët vepruan shpejt. Edhe pse policia nuk ka rënë në gjurmët e autorëve që besohet të jenë tre, snajperi dhe dy ndihmësit e tij, duket se ka zbuluar pozicionin nga u qellua. Në pjesën e pasme të BMW-së së vjedhur me targa të modifikuara në Kamës, e cila pas atentatit u doq në një lagje tjetër të Vlorës, u gjet një blok betoni, modifikuar në sedile për të qëndruar qitësi. Parkuar në një distancë jo më shumë se 40 metër larg pallatit ku banonte i riu Gëzim Sinomati, snajperi kishte fushpamje nga shenjestra, të cilin e vrau me një plumb të vetëm në kokë. Në zonë në lagjen Hajro Çakëri, atë kohë rreth orës 22, energjia mungoi edhe për 10 minuta ishte errësirë plot. Deri tani policia nuk ka gjetur as gëzhroje e as armën e krimit, por ka mbledhur rreth 50 kamera sigurie. Morti që me shumë sëdhimi u përcoll me frikën e ndonjë vrasje e tjetër, këtë herë u mbyll pa probleme në Vlorë, ku hetuesit besojnë se vrasja e Sinomatit do të nxisë hallkën tjetër të zinxhirit të akmarrjes.